por tani keni parasyshën për ball kam një njerëz që vjen të raportojnë kuvend dhe thot Vuçiçi po ju kërkon ju. E tani Vuçiçi kur kërkon ty, të bën që ti je tradhtar. E kur je tradhtar, ka një alternativë për tradhtarët. Dhe ajo është bashkëpunimi, më spaku. Tani ne duhet të shkojmë shpejt fillimisht të themi fëmijëve tonë që ne nuk jemi me servim për pesë, teksa kthehen prej shkollave. E që kjo është gjuhë e dytë politike, e një njeriu të humbur në hapësi, i cili don me nxjell urrëtie, polarizim, ndarje më shoqëtie. Por dhe ti them edhe diçka edhe antarësisë lidhjes demokratike të Kosovës, sepse aty po jemi në disavantazh diskutues minutazhe, dini se shkon parlamenti, ai flet sa don ti ke 1 minutë replik. Por me një gjuhë të tillë, edhe këtu i drejtohemi gjithë antarësisë së lidhjes demokratike të Kosovës, ku ai të atakon gjithë deputetët, gjithë strukturat politike të LDK-s si tradhtar, dhe në emër sekretar i partisë më të vjetër shqiptare në Kosovë, ju them që nesër, në qofë se ndodhë diçka, një njeriu të LDK-s, për shkak të një gjuhë të tillë politike e linçuese, përgjegjësinë ta kërkoni vetëm tek një njeri. Albin Kurti? Te kryeministri i Kosovës që nxit një gjuhë të tillë. Edhe te ju zot Javdi Xhiku. Pse? Sepse ju po ushqeni. Përkundra se ju e dini shumë mirë që polarizimi do të thotë dy pole. Dhe polarizimi në nënkupton që dy polet mund të ekzistojnë krahas njëna tjetrës, sepse ping-pong nuk mundesh me luaj vet. Dhe unë kam thënë këtu në studio, pushteti real i vetvendosjes nuk është ai formal i marrjes së qeverisë, është imponimi i diskursit në gjuhë dhe në trupat tonë. Dhe polarizimin ju po ushqeni sepse ai po ju ngre juve në terrenin e tij. Ju në seancën e fundit për raportim për dialogun, në çetë lloj polarizimi keni thonë zotit Kurti se di çush mundesh me fjet, sepse ti ka lënë përmi trupa të të vdekurve dhe njerëz kanë vdekur për këtë kauzë. Kjo është deklaratë e ashpër apo jo, që i ndihmon polarizimit dhe ushqen polarizimin. Pra, në sajet të një poli, po ekziston edhe poli tjetër. Cili është shambulli perfekt për me dalë për kësi, s'ka situate, për parim Rama? Ju e keni pa, e kom thonë në këtë studio, Arben Vitia ka dasht me lujtë të njëtën loj me për parim Ramën, por nuk ka mujtë, që ka ndodhë? Për parim Rama ka fitu. Shqani, pra, në diskursin e vetë vendosjes, a i po ju tërheq juve. Jo. Kështu që polarizimi ekziston edhe pse ju e ushqeni ato. Kur i thoni, ti je duke ecë mbi trupat të vdekurve dhe njerëz kanë vdekur për këtë kauzë, kjo është deklaratë shumë e ashpër. Kjo është mëna polarizimit, apo jo? Lejoni tash të ta qartësoj. Unë absolutisht përkundrazi besoj që gjuha jonë ka qenë jo vetëm jo polarizuese, po aq korrekte kundrejt një pushteti që ka qenë tërësisht jo korrekt ndaj nesh. Edhe në kohën kur s'kam qenë. Sidomos në çështje nacionale. Unë nuk po tërhiqem në çështje të debatit të tij, po tërhiqem në atë që zoti Hoxha Ylli e tha paraprakisht, është çështje me interes nacional. Përkundrazi, unë kam kritika të brendshme që ne jemi shumë të butë në këtë drejtim, jo jemi të ashpër. A duhet me qenë edhe më shumë polarizues, domethënë? Nuk besoj që jemi polarizues, tani po them anëherë kjo është leximi juaj që për neve nuk është i saktë. Pra unë ende qëndroj mbi bindjen që kauzat cilat i kanë mbajtur jetësore i ka të shkelura tani. Dhe nuk pranoj vetëm një gjë, të më mbaj ligjërime për çështje që i ka përcen. Pra është në rregull të vi në pozicionin që jemi tani, e që kemi qenë gjithnjë dhe thotë ky është pozicioni i ri, por në një anë të vjen andej. E në një anë tjetër të akuzoj se i me gjuhë të tradhtisë kështu, këtë s'mund ta pranoj. Pra unë nuk po shkel mbi kauzat e mia. Unë po e shoh një qeveri që po prodhon diçka që është më shtesuese se sa pozicioni që kam kërkuar të vi. Edhe në qoftë se flasim për polarizimin, në këto treza që kemi pasur, ka dalë si çështje e parë, në qoftë se flitni tek kjo rruga re që kërkova. Pashë keni vendosur edhe shërimin e polarizimit, që kjo po më intereson me ditë. Shërimi i shoqërisë nga polarizimi është orientimi ideologjik i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe imi personalisht. Prandaj ju nuk janë dy pole, fatkeqësisht për diskursin e shumicës, është ndjenja urrëties që na është bërë gjuhë politike në Kosovë, edhe kjo na ka zbjedhë gjithë politikën publike. Vërtet, sepse sot ne flasim për me reduktu politikën ashtu, po ju flasim keni shumë me përdor termë të tjera. Ne flasim për asnjë politikë publike në Kosovë, nuk flasim për një temë të caktuar, le të themi të politikës fiskale, ta trajtojmë majtas ose djathtas. Nuk flasim për një projekt të rëndësishëm transformues gjeneracional të
Kosovës, që kërkon ndoshta edhe mendimin e tjerëve, por është diskursi i shumicës, sidomos në relacion me çdo grup tjetër që spajtohet, që është i tillë. Tani të thua që kjo se është e vërtet, është mos me pas çfarë po ndodh në Kosovë. Pra, si me polic, nga një si speciale, pa ta herojnë që i kenë në veri, ata të njëjtit po shtrohen publikisht dhe me mësimin e masave. Pra, shumë e lehtë, unë sot bëj një thirrje Debranit, gjithë antarësia jonë ta takoni, sepse është tradhtar, është me Serbin, është i paguar nga Vuçiçi, është i paguar nga vetëvendosja. Pra, shumë lehtë, e kuptoni sa lehtë është kjo çështje? Dhe ta ushej këtë gjuhë. Por unë, edhe kur spajtohem me ju, mbroj të drejtat e mendimit të lirë, që s'në të odhme ata që janë pushtet. Kjo gju polarizuese, Debran ka qenë shumë e normale sa ka qenë opozitë, sepse ka qenë atraktive. Ka nxit mobilizim. Por kur jemi pushtet, du të kuptosh që më nuk je opozitë, rrëdhimisht gjuja jote polarizuese bëhet persekutim. Kur bën ti politikë të tillë gjusore, ti nxit dhe institucionet parapolitike, parapartijake, të përfundosh në një motër të një deputeti e gjykatëse që ta ndal një rrugë A sepse tani është gjua urrëties. Po them më njëherë. Sot do karinis. Po fash ato zot jap gjik po. Po të na mbushni mendje që jeni tradhtar, unë përbes po, juve s'do të flas. Por anë ose ju po më thoni si të flas me të kur ai ka bindur, nëse ai është i bindur që ne jemi tradhtar. Ju do të bëni neve për dialog. Ju po e bëni për gjest për vdekje të njerëzve. Pra, polarizimi me tonë të ashpra, edhe në diskursin e juaj, që ju keni thonë, qysh të merë gjumi ty, kur ti ecë mbi trupat e njerëzve të vdekur. Pa, kjo është polarizimi. Po, po. Kjo është sa ju ngrenë në diskursin që Shqoni, nështë edhe i përstatët për më konfrontu në këtë masë. Nuk mund të them që ka përcimi kauzave për cilat yllë kam bajtë burg, me të drejtë ose jo, sa ditë, 45 ditë apo, nuk është, e dikush ka dhe njëtë, nuk është ka përcimi këtë kauzë, është është tillë, mund të mos jetë e lakmueshme. A keni mujtë me i vënë në panë në një mënyrë tjetër? Po mundemi ma duke vënë, po nuk jemi... Duke mos e më shqysh, po të sfidoj pak. Polarizim ka...